Qofse nuk i ka shtetet e bashkuara që janë investuar për shtetësinë e Kosovës, atëherë na tregoj kush janë partnerët strategjik të tjerë që ka në mendjen e tij zoti Kurti. Unë besoj që ai ka shtetet e bashkuara, por në disa veprime, në disa sjellje i kanë sjell Kosovës një kosto të panevojshme dhe harxhim karburanti për gjëra tepër të vogla, e përmendi Beni këtu, mund të ishin zgjidhur në terren këto gjëra. Dhe dialogun me serbët Kurt. Po zoti Abazi? Mund të plotësoj një gjë tek. Po sigurisht, meqense ju kemi në komunikim virtual, keni përparësi, po e lejoj të merrni fjalën më një herë. Ja, kemi rezolutën 2024, e tha ambasadori që është provuar që të minimizohet çështja e Këshillit Sigurimit dhe paraqitjes Kosovës, gjëja më e mirë që ka ndodhur dhe duhet në vazhdimsi të zvoglohet. Por kemi edhe vendimin e gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, e cila është nxjerrur në përkraje të pavarësisë së Kosovës. Dhe fakti që sot më shumë flitet për 2024, provokohen takime të Këshillit Sigurimit për çështjen e Kosovës, nga vetë Kurti, për çështjen e dinarit, çështjen e pardave. Dhe nuk flitet për diplomacinë agresive të promovimit vendimit të gjykatës ndërkombëtare drejtësi. Tregon që ne papjekurinë diplomatike e kemi sjellur në nivelin e mos funksionimit diplomacisë tonë. Tani lejo edhe do e përfundoj. Në kohën kur Italia na duhet më së shumti në përkrojen tonë, edhe në mirëkuptimin e veprimeve tona të mbrojtshme. Ministrja e punëve të jashtme ka shkarkuar një ambasadore me provoj 20 veçore dhe ka dërguar për ambasador në Itali ish zëvendës ministrën e drejtësisë pa asnjë ditë provoj diplomatike. Dhe kjo tregon që ne, përveç se nuk jemi të gatshëm të bëjmë diplomaci aktive, ne në fakt jemi duke shkatruar edhe pak diplomaci e strukturat të cilat i kemi ndërtuar në rrjetet e komunikimit të diplomacisë ndërkombëtare. Dhe kjo është e pafalshme. Sudja Bazi, nëse ka gafa të tilla diplomatike, gabime të cilat flasin zëshëm, madje në momente të caktuara edhe ulërasin raport me diplomacinë e jashtme dhe politikën e jashtme që Kosova do duhet të trysnonte sot dhe jo vetëm ta ushtronte. Atëherë si është e mundur ose si e justifikoni këtë verbërik kolektive në raport me Kultin e Albin Kurtit? Unë ju them që ne jemi në momentin e Shqipërisë komuniste apo të vendeve që kanë trashëguar tentimin e manipulimit edhe përdorimit mjeteve të informacionit. Kosovë